Skuadra 17 vjeçarëve të Pebës ka mundur pa shumë probleme dhe me një rezultat të thellë skuadrën luftëtarit në fushën e tyre. Ka qenë një përballje që është dominuar nga djemtë që stërviten nga tekniku Mardian Kacolli, të cilët nuk e vënë për asnjë moment në diskutim fitoren. Serinë e golave e hapi mesfushori Cherry, i cili kalibrohet mirë nga rreth 30 metra dhe e ndar sferën në trekëndësh. Gjithsesi, ai që spikati ishte Sulmuesi Elio Gjata, i cili realizon një triplet personale. Sepërket miqve ishin të pafuqishëm për të përballë vendasve, të cilët gjithsesi arritën të shënojnë një gol nderi me anë të meçës. Pas një goditje dënimi që përfundoi në rrjet. Në fund të sfidës folën dhe autorët e golave të skuadrës Pepo 17, të cilët u shprehën të kënaqur me këtë fitore dhe golat e shënuara. Këto kanë qenë golat e mi më të mirë ose më të bukur. Me këto golat përshëndes vllajin tim. Besoj se këtë vit mund dalim kampion dhe shpresojmë të ikim sa më lart. Në të ardhmen pretendojmë të ikim më lart, të ecim, të vazhdojmë me punë dhe shpresoj të ecim sa më shumë. Po, ky ishte goli im për fazën e parë të kampionatit. E shënova kundra luftëtarit dhe shpresoj të ta kem ndihmuar shumë ekipin. Me këtë fitore, ekipi Pepa U17 shkuan në kodën e 4 pikëve në klasifikim, nërkohë që janë luajtur 3 ndeshjet e para të sezonit.